Si e konsideroni formimin e këtij koalicioni të ri, ku nuk do të jetë vetëm Partia Demokratike, por do të ketë edhe eksponent të Lëvizjes Socialiste për Integrim, të cilët do të marrin pjesë në këtë qeverisë të rele, themi, për vendin? Do që zoti Meta ka marrë vendimin e duhur në kohën e duhur. Lëvizja Socialiste për Integrim ka kohë që lufton për të qenë pjesë e pushtetit. Ka shprehur gjithmonë një dëshirë për të promovuar integrimin dhe gjitha po them një kulturë të re demokratike e cila nuk e ndan me një hendek të pakalueshëm të majtën nga e djatha, besoj që shpreh pjesën më progresiste të së majtës dhe veprimi që ka bërë është krejt në logjikën europiane të koalicioneve. Nga ana tjetër, zoti Ceka, si e shikoni sepse Lëvizja Socialiste për Integrim ka qenë një ndër forcat politike më kundërshtare, le të themi, më në oponencë me qeverisjen Berisha, do të funksionojë kjo qeveri? Pa tjetër, unë mendoj që edhe ne kemi qenë opozitar me qeverisjen Berisha dhe nuk mund të kuptohet ndryshe opozita pa kritike. Po mënyra më e mirë për të bërë opozita është të bësh pjesë e qeverisjes dhe të korrigjosh pikërisht ato gabime që ke vënë në dukje. Edhe mendoj që kjo pjesëmarrje jo vetëm që rrit spektrin, po rrit edhe një kualitet të qeverisjes, merë dhe angazhon një pjesë të majtës progresiste në një program i cili nuk është vetëm i djathtë, po është dhe i qendrës, ka aspekte të gjëra sociale dhe aspekte shumë të gjëra dhe të integrimit. Dhe në këtë drejtim, përfshirja e një pjesë progresistësh në qeverisje është një zgjidhje shumë e mirë. Zoti Ceka, a konsideroni se të dyja forcat politike, qoftë Partia Demokratike, që është dhe forca e parë politike, qoftë Lëvizja Socialiste për Integrim, duhet i vënë njëra tjetrës kushte për të mirë qeverisur? Ndoj që këto kushte ka vënë elektorati shqiptar, ka vënë momentin që votoi për këtë qeverisje, votoi me kandar, pra duke ndarë po thuj se gjysëm për gjysëm, dhe duke dhënë shansin që kjo qeverisje të kontrollohet nga pakica. Pra mendoj që është elektorati që na detyron që në 4 vitet e arshme të kemi qeverisje të ekuilibruar, që zhvillojë institucionet demokratike, veçanërisht me reforma në drejtësi edhe në fusha tjera, qeverisje që të ndihmoj shqiptarët për të gjetur vendet e punës, dhe këto janë dy premtime të mëdha, qoftë nga Partia Demokratike, qoftë edhe nga LSI-a, dhe një qeverisje e cila t'i afrohet sa më shpejt Evropës, veçanërisht me hapjen e portave për lëvizjen e lirë të shqiptarëve. Si e konsideroni qëndrimin e Partisë Socialiste? Edi Rama dhjen një deklarim për shtypje ka quajtur këtë le të themi bashkëqeverisjen LSI-PD si gramën e fundit politikës vjetër. Mendoj që është një shprehje tipike e politikës vjetër, ti ndash kampet me ndeqje të pakalueshme, të mos kuptosh që partitë janë në garë për të qeverisur, jo për të qëndruar në opozitë, edhe për të kuptuar që e majta shqiptare nuk e ka vetëm emrin Partisë Socialiste. Mendoj që më shumë se xhelozi është megalomani. Pas këti momenti, a duhet t'japi dorëheqjen Edi Rama nga kreu i Partisë Socialiste duke patur parasysh se është një premtim që ja ka bërë elektoratit nëse humbet zgjedhjet, do t'japi dorëheqjen? Do vazhdonte në kulturën demokratike të krijuar nga kryetari më pashëm, nga Fatos Nano, që nuk e quante në një tragedi dorëheqjen edhe për të krijuar edhe atë kulturë që është tipike europiane.